Dita me u ashtire për nga merit Allah, ishte dita të bukit, që për nga merit Allah do të pëllavëqohat në të buk, me një super fuqi, e në Medinë lën për nga merit Allah të Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib e lën bikëqyrës në Medinë. Ali ibn Abi Talib i dhërohat, pikëllohat dhe mërzitët, si ka mundësi, që për nga merit Allah me shok të di, të balavaqohet me armikon, kurse në Ali ibn Abi Talib të ngelen në Medine me gratë dhe famit, dhe i dajtohet pejgamberit Allah dhe i thot, ja Rasul Allah, apo mlen Medine me gratë dhe famit, apo mlen me gratë dhe famit, pejgamberi Allah të regon pozitën e Ali ibn Abi Talib, nga se e din të pejgamberi Allah, se munafikët janë ata që nuk kanë besë. Për ata e la Ali ibn Abi Talib që të kujdeset për muslimanët në Medine. Ta e Ali, a nuk je i kënaqër që tjetë pozita jote ndaj me, si që ka qenë pozita e Harunit tek Musaj, vetëm se s'ka pej nga merë mas meje. Ali ibn Abi Talib e gëzon të një pozit të lartë të pej nga meri sallallahu alaihi wasallam derisa pozita Ali ibn Abi Talib ishe si pozita Harunit tek Musaj, pozita Ali ibn Abi Talib tek pejgamberi Allahut, si pozita Harunit tek Musaj, vetëm se Haruni pejgamber, Ali ibn Abi Talib jo pejgamber, nga se s'ka pejgamber pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.